أشهد أن محمد رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. Vlezën të dashun, me emrin e Allahut të gjithë mëshirshmit, mëshiruesit, falëndërimet i takojnë vetëm Allahut fuqiplot, paqja dhe bekimi i Allahut qofshin mbi të dërguarin e tij Muhammedin alayhi salatu wassalam, mbi familjen e tij të pastër dhe të nderuar, mbi shokët e tij besnik dhe mbi të gjithë ata që e ndjekin dhe e pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Në qoftë se do të lexojmë me vëmendje tek libri Allahut subhanahu wa taala dhe do të shohim ke suneti profetit sallallahu alaihi wasallam, do të gjejmë se nga gjërat më kryesore në të cilën kanë thirrur është vëllazërimi midis besimtarve, dhe jo vetëm kaq, po edhe dashuria që duhet kenë besimtarët midis njëri tjetrit. Mirë po, ka disa smundje të cilat janë shumë të rrezikshme, të cilat e cënojnë këtë vëllazëri, e cënojnë këtë dashuri midis besimtarve. Dhe me lejen e Allahut subhanahu wa taala do të cekim një smundje shumë të keqe. Ajo është hasedi, zilia, smira. Kjo smundje e keqe e cila shkatron vllazërin, e shkatron dashurin në të cilën i ka nxit Allahu subhanahu wa taala besimtarët që ta kenë midis njëri tjetrit. Çfarë është hasedi? Çfarë është zilia? Ajo është prodhim i urrejtjes që ka robi dhe armiqësis, urrejtjes nuk don me e pa vllajën e vet me pas një diçka të mirë. Sa po del në pah një e mirë, ai urren dhe nuk don ta ketë. Për kundrazi, dëshiron që kjo e mirë që vllai vet ka t'i hiqë atij dhe t'i zhduket dhe të ngeli pa të. Nuk ka dyshim vëllezër se hasedi është prej gjunaheve të mëdha. Në një hadith të sakt, të cilin e transmeton Buhari dhe Muslimi, nga sahabiu i nderuar Enesi radiallahu anhu, thot i dërgumi Allahu sallallahu alaihi wasallam: la të baghadu, mos e urreni njëni tjetrin, wa la të hasedu, dhe mos e kini hased njëni tjetrin, wa la të dabaru, dhe mos ja ktheni shpinën njëni tjetrit, wala të kata'u, dhe mos i ndërpritni lidhjet me njëni tjetrin, mardhenjet me njëni tjetrin, selamin me njëni tjetrin. Wa kunu ibadallahi ikhwana, dhe jini robta Allahut vlezër midis jush. Fjale ma dhe vlezën të dashun, një kushtetut
e madhe të cilën i dashmi jon sallallahu alaihi wasallam e ka vendosur midis besimtarve. Na ka ndalu neve që ne ta urrejmë njëri tjetrin. Pra nëse robi, nëse besimtari urren vëllahun e tij besimtar, ka kundërshtu fjalën e profetit sallallahu alaihi wasallam ku ka thonë la të baghadu mos u urreni midis njëri tjetrit. Gjithashtu, nëse dikush e ka haset vllajin e tij, ka kundërshtu, ka refuzu, e kalon mas shpine fjalën e profetit sallallahu alaihi wasallam ku thot la të hasedu dhe mos e kini haset njëri tjetrit. E në qoftë se muslimani i kthen shpinën vllajt të tij musliman, përsëri ka kundërshtu hadithin e profetit ku thot wala të daberu dhe mos ja kthini kurrizin njëri tjetrit. Wala të kata'u dhe nëse robi besimtari interpret mardhënjët midis tij dhe vllajt të tij musliman, leta di se ka kundërshtu hadithin e profetit sallallahu alaihi wasallam dhe ka bërë një vepër të ndalume nga i dashmion sallallahu alaihi wasallam, i cili na urdhëron wa kunu ibadallahi ikhwana, dhe jini rob të Allahut vlezër midis jush. Vlezën të dashun, hasedi, smira nuk është cilësi dhe veçori e besimtarit, ajo është një cilësi të cilën Allahu subhanahu wa taala e ka përmendur për jehudët ku thot Allahu i madhëruar wadda kathiru min ahli alkitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara hasadan min indi anfusihim, duan shumë prej ahli kitabit që ju të ktheheni në mohim, të boheni mohus, pa besimtar, haseden min indje enfusihim, dhe kjo për shkak të smirës dhe zilis që ata kanë kundër jush. Pse ju bot besimtar, pse ju e besut Allahun subhanahu wa ta'ala dhe ndoj që të profetin sallallahu aleyhi wasallam, ata ju kishin zili juve dhe dëshirojnë, mundohen që ju të ktheheni në mos besimtar mbasi ju hapi Allahu subhanahu wa ta'ala zemrat. Dhe një hadith në një ajet tjetër thot Allahu subhanahu wa ta'ala am yahsuduna an-nasa ala ma atahum Allahu min fadlihi, ai kan hased, i kan smir njerzit për shkak të asaj që Allahu subhanahu wa ta'ala ju a ka bër atyne mirësi. Pra robi apo e ka hased vllajën e tij për shkak të një gjëje të cilën Allahu subhanahu wa ta'ala ja ka bërë rizq. Vlezën të dashun, me të vërtet që hasedi e kundërshton atë vlazëri të cilën na urdhëroi neve i dashmion sallallahu alaihi wasallam ku thot wa kunu ibadallahi ikhwana, dhe jini rob të Allahut vlezër midis jush. Thot Hasan al-Basri, tre gjona janë shkatruset. E para është mendjemadhësia, e cila e nxorri iblisin, e bëri iblisin të mallkum. Për shkak të hasedit, iblisi doli nga xheneti, e përzuni Allahu subhanahu wa taala, dhe ky hased e çoi iblisin në mendjemadhësi, ku kundërshtoi dhe refuzoi që t'i bijë në sejdë Ademit alayhi salam, dhe për shkak të kësaj ai u mallku deri në ditën e kiametit, edhe do të jetë në fundin e zjarrit të xhehenemit. Pra hasedi, gjinahi i parë që është bë në tokë, me të cilën është kundërshtu Allahun subhanahu wa ta'ala, e qoj i iblisin e malkum në mendje madhësi, dhe për shkak të mendje madhësis a i mori i malkimin e Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe gjëja tjetër është tafmoja modhe. Tafmoja e nëzori Ademin a.s. e boni që të haj pre asaj pemet ndaluar ku Allahu subhanahu wa ta'ala i kishtë dhonë prej mirësive të shumta dhe e kishtë ndalu nga një peme vetme. Mirë po tafmoja e qoj Ademin a.s. që aj të kundështoj dhe të haj prej kësaj peme, dhe për këtë shkak u dënu dhe e nëzori Allahu nga gjenneti. Gjithashtu hasedi është shkatrusja tjetër e cila e shkatron robin, e cila e shkatron robin dhe ja shkatron ati besimin e ti. Hasedi, vëllezër ndashun,
vjen nga shkaqet shumta. Prej tyre është urrejtja, armiqësia që ka robi. Dhe kjo është më së shumti që ne e shohim midis njerëzve. Nga që e ka një not filonin, zdo me e pa mirë. O vllai dashun, Allahu subhanahu wa ta'ala, i gjithë madhërishmi, i ka nda riskun. Gjithsekushi, në është a ka një gjuhë hadithin e profetit sallallahu aleyhi wa sallem, i cili thot, kur shkon mas 20 ditësh, kur janë etapat e fëmis në barkun e nanës, të cilat shkojnë afërsisht 4 muaj, dhe thot, profetit sallallahu aleyhi wa sallem në vijim të hadithit, dhe zbret meleku, engjëlli Allahut, për t'i shkruajtur robit 4 gjona, midis tyne, është edhe risku. Pra robi që në barkun e nanës e ka riskun të shkruajnë. Atëherë përse duhet me e pas haset njëni tjetrin? Nëse dikush i gjej punë, ha, shef filoni, pu kujt i ra kjo punë, e kush e mori këtë vend. Në qofë se e sheh që ka ndërtu i shpi, shi, u bone filoni me vilë. E shef me i makinë, direktu e pa, qar makine, ku i mori, ku i gjeti paret, ku i boni, si e boni. Smunje, një smunje e keqe, mos me t'u knoq zemra, mos me t'u knoq syu, sikur është duke e morë armiku, jo mërë vllai dashun, mos rri duke pa të tjerët, knoqu me atë që t'ka dhona Allahu subhanahu wa ta'ala. Mos i ki i not njerëzit, në qoftë se t'ki kemi disë teje dhe ati diçka, mos rri duke pa e duke folë qarë boni, qasë boni, si i gjeti, ku i gjeti duke i bo hesapet njerëzvet. Sepse këto janë riske të cilat Allahu subhanahu ta'ala ja hap dikujt, e ja mbyll dikujt. Në qofë se robi do t'ishte i kënaqur me atë të cilën ja ka caktua Allahu subhanahu ta'ala, atëhere ai do t'ishte i qetë në vetveten e ti. Gjithashtu lezën, për shkaqeve të cilat e qënë robin në hased, është krenaria, kur robi zdo me e pa veten më ullët se tjerët. Në qofë sa atiti ka heci trekti, ka heci një diçka dhe shikon tjetrin që është duke ja kalu, fillo duke e pas, do me pa, kush u bo filoni që të ma kaloj mua, fillo duke e pas haset, duke e pas mirë. Pse? Sepse nuk don që aj ta uli hunën dhe ta uli vetën e ti. Elhamdulila, gjithse kushi që pënon, do të mori për shkakt punës ti. Nuk ka pse, bota është i gjonë, gjithse kushi ka risku në vetë, gjithse kushi ka kismetin e vetë. Gjithashtu për shkaqeve të cilat e bëjnë robin që të ketë haset, është edhe me një madhësia. Në është robi sillet me arrogancë me njerëzit, për shkak të asaj që mund t'i ketë dhënë Allahu subhanahu wa ta'ala, dhe kjo shkakton ke njerëzit që ata ta kenë haset dhe ta kenë smirë atë. Gjithashtu vlezën, për shkaqeve të cilat qojnë në haset, është kur robi i shef mirësit të dukshme të ki personë. Ka qenë fukara, ja hapi zoti, u bo pasanik. Po, nuk ishte fmi, në është ai zoti i dha fmi. Në është a dikushi e ka fmin më të bukur se tjetri. Në është a dikushi e ka më të menqëm se tjetri. Shkaqet janë shumta, mos rri duke pa. Elhamdulila, i ka nda, i ka caktua Allahu subhanahu wa ta'ala. Thuj elhamdulila, nuk dihet se ku ta jep Allahu riskun. Nuk dihet se ku Allahu ta jep mirësin e ta jep begatin. Letë bohet qefi për atë që Allahu subhanahu wa ta'ala ja ka dhonë tjetrit. Qëfar të mire përfitoj a i rob i cili e pa me i not vlajnë e ti muslimon, pësa Allahu i ka dhonë mirësi. Qar se vapi mori tek Allahu subhanahu wa ta'ala? Për kundrazi, dhe ne e përmendëm që hasedi i shfuqizon se vapet dhe i shduk ato. Vlezën të dashun, për indikimeve të cilat hasedi i bën në trupin, në njeriun, tek vetvetja ti dhe në shoqëri, janë të shumë të vlezër dhe njona më e keqe se tjetra, zoti me madhnin e vet në rujt. Prej gjonave të rezikshme të cilat janë ndikim i hasedit, është se hasedi ta fshin, ta pastron fen. Për kundrazi, e ka përmen i dashmion sallallahu alaihi wasallam me një citat, e ka thonë el halika, rujtja. Ashtu si kurse robi kur shkon me rujt kokën e ti dhe elen pa flok, elen tas qeros, një ashtu ta fshin fen. Pra si, si puna briskut që të heq flokët, ashtu dhe hasedit heq sevapet, të fshin sevapet, të len pa sevapet. Thodi dashmion sallallahu aleyhi wasallam, dhe bejlejkum da ul umemi kablekum, el hasedu el bagda, wahi el halika, la e kulu tahliku shara, walakin tahliku din. Ka ra ke ju, ka ardhë ke ju,
ajo smundja e cila ka qenë tek popujt para jush, hasedi, smira, zilia dhe urrejtja midis jush. Dhe ka thonë kjo është el halika, rujtja. Nuk them una që të rrun flokët, por se të rrun fen, të heq fen, të fshin fen. Dhe pastaj vazhdon e thot profeti sallallahu alaihi wasallam, walladhi nafsu biyadihi lan tadkhulu al-jannata hatta tu'minu. Pasha atë në të cilën, në dorën e të cilit është shpirti im, nuk keni për të hyrë në xhenet derisa të besoni. Çelësi i xhenetit është besimi. Walan tu'minu hatta tahabu, dhe nuk do të besoni derisa ju të duheni midis veti. Pra çelësi i besimit është dashuria midis njëri tjetrit. Nëse imani është çelësi i xhenetit, atëherë dashuria midis njëri tjetrit është çelësi i imanit. Ela edullukum ala shejin, idha faaltumuhu të habebtum fima bejnekum, efshu selame fima bejnekum. Atë ju të regoj juve një diçka, në qofë se ju e bëni, do të duheni midis veti, atëhere përhapeni selamin midis jush. Pra përhapja selamit, dhënja selamit, është shkak i dashuris midis muslimonve, dhe dashuria midis muslimonve është shenjë besimit, dhe besimi të hap dyrë të gjennetit. Dhe në të kundërt, atëhere dhe i vlajim një pikpytje të madhe vetestate dhe punës që je duke bërë. Gjithashtu, i dashmion sallallahu aleyhi vesellem ka të regu se besimi dhe hasedi nuk bashkohen në zemrën e robit. Besimi dhe hasedi nuk bashkohen në zemrën e robit. Thot i dashmion sallallahu aleyhi wasallam, ashtu si kur se trasmetohet të kësahihu Ibn Hibbanit, la jëgjtemjo fi gjofi abdin el imanu el haset, nuk bashkohen në mbrenësin në zemrën e robit imani dhe hasedi. Besimi dhe hasedi nuk bashkohen të këzemrë e robit. Pra a i cili i shikon me haset, me zili, me smirë muslimanët, atëherë leta di se besimi ti ka i pikpytjet modhe. O njona o tjetra, o të kesh zilin në zemrën tate, o të kesh smirën në zemrën tate, ose të kesh besimin tek Allahu subhanahu wa taala, njona mdysh se të dyja bashkë nuk bashkrohen në zemrë. Gjithashtu, hasedi qënë që të ngrehet mirësia dhe bereqeti, begatia prej njerëzve dhe shoqëris. Thot i dashmion sallallahu aleyhi wasallam, la jezalu nasu bi khairin, ma lem jetë hasedu. Njerëzit do të vazhdojnë të jenë në mirësi për deri sa ata nuk e kanë haset dhe nuk e kanë smirë njëni tjetrin. Vlezen, njona gjo më e modhe se tjetra, me të fshi feja, me të pastru ty se vabet, mos me u bashku imani në zemrën tate me zilin, me ngrejt neve mirësin nga vetja jonë për shkak të zilis. Po ja vlen vlezen dashun që gjithse kushit reflektoj në vetën e ti. Hasedi vlezen dashun qonë që të zemrohet Allahu subhanahu wa ta'ala me robin, sepse ai i cili ka zili, i ka smirë besimtarët, ai ka kundërshtu atë gjykimin e Allahut subhanahu wa ta'ala, riskun e Allahut subhanahu wa ta'ala. Sikur do me thonë, pse o Zot gjykove kështu, pse i dhe filonit, sikur je duke kërku llogaria Allahut subhanahu wa ta'ala. Zoti me madhninë vet na rujt. Kush jemi ne që ti kërkojmë llogaria Allahut subhanahu wa ta'ala? La yus'alu amma yef'al wa hum yus'alun. Nuk pyetet Zoti i madhnushëm për atë që bën, por se njerëzit do të pyeten për atë që bëjnë. Pra nuk ja vlen vlezën me u fut në një çështje kaq të madhe që të arri robi dhe të marri zemrimin e Allahut për shkak sa atit nuk i pëlqen gjykimi i Allahut subhanahu wa taala. Gjithashtu vlezën, nuk gjen njeri prej njerëzve i cili ta doj hasetqiun. Nuk gjen njeri prej njerëzve që ta doj hasetqiun. Të gjithë e kanë i notë, sepse askushi nuk ndihet rahat prej tyne. Askushi nuk ndihet rahat prej shikimit dhe mënyrës së foljes së ti. Dhe si kur se thamë që hasedi t'i fshin se vapet, në një hadith tjetër, thot i dashmion sallallahu aleyhi wasallam, el hasedu jekullu l hasenati kema jekullu naru l hatab, kema tekullu naru l hatab. Hasedi i hanë se vapet, i fshin se vapet, ashtu si kur se zjarri i djek drut. Po mirë vlezën dashun, qëfar me bo ne?
ne si dim, rrethohena me njerëz shumë, nuk i dim çfarë më bë. Dhe ai dashun, duhet që robi më mbështet tek Allahu subhanahu wa taala. Më u kthy tek Allahu subhanahu wa taala, më pastru besimin e tij, më u mbështet Zotit të gjithësisë e më i bë dua atit sa më shumë që ta ruaj Allahu subhanahu wa taala nga hasëqiu. Në fare mirë, në oshta mund t'i dim përmendsh një dy sure Kur'ani, po përmendim njënën prej tyne, dhe ajo është surja Felak. Dhe ato kanë një shkak që kanë zbrit. Shkaku tyne është se profetit sallallahu alaihi wasallam, Labid ibn al-Asam, një qifut, i bëri magji profetit sallallahu alaihi wasallam, deri sa zbriti Gjebraili me surën Felak dhe Nas. Dhe në ajetin e fundit të surës Felak, e urdhron Allahu subhanahu wa ta'ala profetin sallallahu alaihi wasallam që të kërkoj mbrojtje, wa min sharri hasidin idha hasad, të kërkoj mbrojtje prej çdo hasëqiu kur ai bën hasad. Pra, ti kërkojmë Allahu subhanahu wa ta'ala që të na mbrojë neve nga hasëqit, të na mbrojë neve nga smirgjit. Dhe ti këndojmë dhe vetes tonë, e lusim Allahu subhanahu wa ta'ala që të na falit, na mëshiroj dhe të na lërgoj neve gjdo hasëqie. Kulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum. Alhamdu lillahi wa kefa wa salatu wa salamu ala nabiyhi al-Mustafa. Falënderimet i takojnë vetëm Allahut, paqja dhe bekimi Allahut qofshin mbi të dërguarin e tij Muhammedin alayhi salatu wassalam. Vëllezër të dashur, dhe kjo është një pikë shumë kryesore. Duhet me ditë se hasedi, smira, zilia është nga shkaqet kryesore të cilat çojnë në syun, në syun e keq, në zërin, në sy. Zilia dhe smira është nga shkaqet kryesore të syut të keq. Ai që ka smirë e shikon robin tjetër me sy të keq, dhe kjo bëhet shkak që ai të ndikohet nga ky lloj shikimi. Dhe i dashmion sallallahu alaihi wasallam na ka mësuar neve se si të sillemi kur shohim një diçka që neve na pëlqen. Thotë i dashmion sallallahu alaihi wasallam, sikurse transmetohet tek Imam Ahmedi, idha ra'a ahadukum min akhihi au nafsi au malihi ma yu'jibuh falyad'u bil baraka fa inna al 'ayna haqq. Në qoftë se dikush i prej jush shikon tek vllai i tij, vetja e tij, ose tek pasunia, ose tek fëmit diçka që i pëlqen, atëherë le të bëj dua për të me bereqet, për bereqet. Pra pe dikë i cili ka blej makinë 3, thuj Zotit don bereqet. U mos thuj ue çfarë makine pas ke blej, ue çfarë shtëpi e bone. As nuk thot masha Allah, as nuk thon Zotit dhon bereqet. Edhe kjo e lëndon tjetrin. Noshta, për shkak të kësaj fjale që ti i the, ai mund smuhet, a ti mund t'i nodhi aksident, mund t'i nodhi një gjë e keqe, sepse syri është hak, ka thonë profeti sallallahu alaihi wasallam. Msyshi është hak. Edhe rastet janë të shumta në hadithe. Msyshi është dy llojesh, vëllezër dashun. Është mësyshi për njerëzve dhe mësyshi për gjindve. Pse edhe gjindët mund të marrin mësysh robin e Ademit? Po, edhe gjindët. Pra ndaj i dashmion sallallahu aleyhi wasallam na ka mësu neve, na ka këshilu që kur robi ndron robat e ti, heq robat, dhe kur futet në banjo, atëhere le të thot bismillah. Të thot bismillah, sepse kjo është mburoj për besimtarin nga syri, nga shikimi i gjindve. Prandaj vlezën të dashun, duhet që me pas kujdes, duhet me ditë vlezën dashun, se mësyshi ashtu shumë në këtë kohë. Edhe i dashmion sallallahu alaihi wasallam e ka përmend që mos shumë të njerëzit në këtë kohë prej umetit ti do të vdesin prej mësyshit. Noshta mund tjeti i smunjë një diçka që nuk e ka prej smunjës, porse ka qenë një ndikim i mësyshit. Pra ndaj robi duhet me i ditë, me bo dua, me ju lutë Allahut subhanahu wa ta'ala. Kjo s'do të thotë mos me shku ke doktori e me hardhë me kap hoxhallaret njim një, hajde me lexoj qikti se kam i smunje. Jo, porse robit bëhet edhe doktori vetës.
ta mbroj veten e vet me leximin e Kur'anit, me dua, me lutje. Alhamdulillah, Allahu subhanahu wa ta'ala nuk na ka lënë neve bosh. I dashmion sallallahu alaihi wasallam na i ka mësuar neve rrugët. Thuaj bismillah, mundohu ta mësosh veten tatë duke thon masha Allah, duke i bë dua tjerëve, me thon Allahu dhon bereqet ke kjo gjë, ke kjo punë që të ka dhon, ke kjo mirësi që të ka dhon. Me pastru zemrën e njëri tjetrit. Gjithashtu vëllezën, kijeni parasysh, është e mira që gjithse kushi ta boj për veten e vet. T'ju mësoj dhe fëmijëve, t'ju aknoj dhe fëmijëve. Surën Fatiha. Elhamdulillahi Rabbil Alamin. Edhe besoj se pjesa më e madhe e din. E dyta, ajeti Kursin. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Është e mira që këto sure që përpërmendim dhe këto ajete që përpërmendim, është e mira që gjithse kushi t'i di përmendsh edhe t'ja këndoj vetes tij dhe familjes tij për çdo natë. Tham surën Fatiha. Ajeti Kursia, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, dy ajetet e fundit të surës Bekare, amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun, si dhe surën Ikhlas, kul huwallahu ahad, surën Al-Falaq, kul a'udhu bi rabbil falaq, dhe surën An-Nas, kul a'udhu bi rabbin nas. Prandaj vëllezër, këto sure dhe këto ajete është e mira që me i dit dhe me rujt veten ton dhe fëmijët tan, me u mësu dha atyre në mënyrë që ti lexojnë shpesh. Edhe nëse qoftëse dikushi habitet dhe shikon diçka tek ju, familja, puna juaj, atëherë më e këshillu që më thon me bo dua për bereqet, më thon masha Allah. Edhe një diçka tjetër vëllezën të dashur, e cila të cilën e ka përmendur Ibnul Qayyimi. Prej mburojës, prej syu të keq është edhe rujtja. Pra me rujt atë gjonë e mirë, me rujt atë gjonë e bukur që ke, mos me ekspozu, mos me fol, mos me rrit duke fol, ka ai që noshta mund ta ketë fëmijën e smur, a, qunim, mori 10, doli me 10, doli shumë mirë, se e bon tjetrin që me të kap, me të pas haset ose me e pa qunin tatë me i sy tjetër. Në qovë se robi shkon mirë në familjen e ti, mos rrit duke thonë, a, mashallah, alhamdulillah, se noshta tjetrin mund të ketë probleme, edhe të shikon me i sy tjetër. Pra, mos më rrit duke i ekspozu mirat që ty Allahu subhanahu wa ta'ala ti ka dhonë se si dihet, se si është gjendja e personit që ti po flet me te. Gjithashtu, transmetohet nga Uthmani radiallahu an, se një dit prej ditësh, dhe këtë e ka përmendur Ibn Qayyimi ke libri ti Zadul Ma'ad, Uthmani radiallahu an, kur kishte pa një fmi të vogël bukurosh, i këshiloj prinderit ati fmije që nëzija një pak këtë pikën që i bëhet tu ke mjekra, nxijeni me zez në mënyrë që mos ta kapi syu. Noshta disa nga dvjetrit, noshta edhe mund ta keni gjukët, porse kjo përmendet dhe thuhet nga Uthmani. Kjo është me morë prej shkaqeve, po kjo s'do të thot me hap derën, e në me lidh pat kojnë aty ke shpia, me vu brit të dashit me i vend tjetër, si e si me urujt, apo me varë në i nusë në qaf, kurse si. Këto janë shkaqet të cilat mund ta çojnë robin deri në shirk. Pra andaj duhet me urujt të në gjonave. Janë ca gjona që janë transmitu, po, këto i marim. Amo gjonat e tjera, kjo nuk do të thot që me ju hap dera. E lusim Allahun subhanahu wa ta'ala që të na ruaj neve nga hasëqit. E lusim Allahun subhanahu wa ta'ala që të neve të na japi mirësi dhe begati në këtë dynja dhe në ahirat. E lusim Allahun subhanahu wa ta'ala që ta shtoj dashurinë midis njëri tjetrit. E lusim Allahun subhanahu wa ta'ala që të na i pastroj neve zemrat me njëri tjetrin. E lusim Allahun subhanahu wa ta'ala në këtë ditë xhuma që t'ju lehtësoj muslimanëve kudo ku janë hallin, problemet, luftrat, sprovat që ato i ka kap. Inna Allahe ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun wa aqimis salah. La ilaha illa Allah Muhammad rasulullah. La ilaha illa